Vendimi bes, të gjitha telefonat të kenë karikues të njëjtë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Bashkimi Europian ka vendosur që të diktoj kompanive të prodhimit të celularve që të prodhojnë fishet të ngjashme të karikimit, duke I dhënë kështu fund diferencimeve në këtë kategori. Ky është vendimi I parë I këtij tipi në botën e teknologjisë dhe sipas Brukselit bëhet për të kursyer konsumatorëve deri në 250 milion euro në vit blerje kabush karikuesi, që zakonisht variojnë nga modeli në model. Ndryshimi u propozua nga eurodeputeti Ales Saliba, I cili tha se u shtyn nga zhgënjimi I shprehur hapur nga konsumatorët europian për shpenzime dhe kosto shtesë për modelet e reja të pajisjeve celulare. Më së shumti ankesat kanë ardhur nga përdoruesit e modeleve iPhone dhe Android. Shumica e telefonave të tyre përdorin koka, apo porta të ndryshme, Androidet përdorin forma USB, ndërsa Apple favorizon kablot e quajtur Lightning. Vendimi bes pritet të sjellë reagime nga kompania amerikane Apple, që tani do të duhet të ndryshojë versionet e reja të telefonëve me porta të ngjashme si modelet e tjera. Në Bruksel mendojnë se ky vendim do të uli ndjeshëm edhe prodhimin e mbetjeve, pasi konsumatorët e celularëve mund të përdorin edhe karikues të vjetër. Sipas për llogaritjeve mendohet se prej këtij vendimi mund të reduktohen deri në 1000 ton mbetje elektronike në vit. Vendimi pritet të hyjë në fuqi në vjeshtën e vitit 2024 duke diktuar që të gjithë karikuesit me USB të kenë të njëjtin standard. Rregulloria e re prek edhe sektorin e prodhimit të kamerave digjitale. Kështu për karikuesit e rinj do të preken edhe kompanitë si Samsung, Huawei apo Fuji. Beja do të ketë gjithashtu fuqinë për të vepruar ngjashëm edhe për karikuesit me IRLs, të cilët po fitojnë shpejt popularitet.